Në parkun e qytetit Sint Niklas ndodhet një pemë e veçantë e quajtur pema e biberonëve, ku është një traditë shumë e bukur, ku prindrit i sjellin fëmijët e tyre në këtë vend dhe i ndajnë ata nga biberonët në një mënyrë pak pozitive që edhe fëmijët mos ta marrin afër zemrës. Për më shumë ndiqeni kronikën në vazhdim. Në zemër të qytetit të Sint Niklas ndodhet një park plot gjelbrim, shtigje të rregulluara dhe hapësira ku familjet kalojnë pasdite të qeta mes natyres. Ky park, një nga më të dashurit për banorët e qytetit, fsheh edhe një detaj që e bën të veçantë. Është ajo pema e biberonëve. Në degët e saj varen qindra biberon shumë ngjyrësh, secili me një histori të vogël prapa. Prindrit i sjellin këtu për të shënuar momentin kur fëmijët e tyre heqin biberonin. Një hap i vogël, por me shumë kuptim. Kështu pema është kthyer në një simbol të rritjes dhe kujtimeve familjare, duke i dhënë parkut një prekje emocionesh që prek çdo vizitor. Vetë parku është një vend i dashur për banorët e Sint Niklas. Plot gjelbrim, shtigje për ecje, një liçen të vogël dhe një kënd lojrash ku fëmijët luajnë e qeshin me zë të lartë. Një hapësirë e gjallë që bashkon natyren, familjet dhe traditat në një atmosferë plot paqe dhe lumturi.